Në vazhdim, më lejoni të marr fjalën presidentin e Republikës së Kosovës, shkelqësinë e tij zotin Hashim Thaç. Të nderuara familje Jashari, Kostalifat, të nderuar ushtar, nënoficer dhe oficer, të nderuara kryetare e Parlamentit Kosovës, zonja Osmani, kryeministri i Qeverisë Kosovës, zoti Kurti, ministër Çuni, të gjithë zyrtarët e Qeverisë Kosovës, deputet e Kuvendit të Republikës e Kosovës, në shafirë të ndëruar, presidenti Jajoga, kryeministra Radinaj, Qeku, dhe gjithë ju generali që jeni sot këtu, ndërruj komandant Rama, por dhe bashkëpëtetar të orëve të para të ushtrisë lirëtarë të Kosovës, të ndëruar a ju zonja dhe zëbërin. Sot gjendemi në mesin dhe para ushtrisë e Kosovës në kazernën Adem Jashari për të ndëruar epopen e ushtrisë lirëtarë të Kosovës. Vetë emri i kazerme suaj është emri i liris, i pavarësis dhe sovranitetit të Kosovës. Është vetë Kosova. Sot, institucionet më të larta shtetërore nderojnë heroizmin dhe sakrificën më të madhe në historinë tonë kombëtare. Nderojnë antarët e familjes së Shaban Jasharit, gratë, burrat, vajzat, djemë, fëmijët, niprit dhe mbesat. Nderojmë komandantin legendar Adem Jashari, kamzën dhe gjithë terenet në epopejnë ushtrisë lirëtarë të Kosovës në 5, 6 dhe 7 mars në prekazin heroik. Heroizmi dhe sakrifica e jashareve zëjnë dërgjegjen shqiptare. Heroizmi jashareve mobilizoi botën shqiptare kudo, në Kosovë, në Shqipëri, Maqedoni, Lugin Prishevës, në Malte Zi, diasporë dhe kudo që jetojnë shqiptare. Heroizmi jashareve dhe lufta atyre titanike, i vojnë e levizjet gjithë diplomacin ndërkumtare, botërore për Kosovën. Pra ndaj, bota shqiptare me respekt dhe nderim të lartë për kuljet në prefazin legendar. Sa e që vinë ditët e popesë ushtrisë legendare të Kosovës, kujtojmë qëmimin e lirisë Kosovës dhe marrim energji për të armën. Kujtojmë me respektin më të lartë sakrificën e minjëve të shmorëve, kujtojmë martirët dhe gjithë qytetarët tanë të rëndë për lirinë e vendit. Kujtojmë plagët e invalidëve të luftës, kontributin e veteranëve dhe gjithë ushtarët e lirisë që rënë për liri dhe pavarësi të Kosovës. Të nderuar ushtarët e ushtrisë e Kosovës, ju jeni trashëgimtarë të projektit me të sukseshëm politik dhe ushtarak të kombit shqiptar të ushtrisë qlirimtare të Kosovës, të këti projekti të shenjë. Me luftën heroike të UÇK-s, me mbështetjen e gjithë shqiptarëve të Kosovës dhe botës demokratike, Kosova u shlirua në guvern i lirë, shteti pavarur dhe demokratik. Kosova me sukses kaloi fazën e tranzicionit. Për 12 vite të pavarësisë, shënuam të arritura
të jërës zakonshme, si asë një vend në botë për 12 vite të pavarësisë. Lërësime këto që janë edhe për i vetë qëtëtarëve edhe për i vetë njëzive ndërkumtarëve. U konsolidua si shtetë në rafshin e mbrenshëm e ndërkumtarëve. Kosova është storje e sukseshme, se cili qëtëtarë duhet të ndijet mirë për kontributin e vetë dhe duhet të ndijet frenar, lideri dhe pavarësi e vendit. Sepse jemi vendi faqës, stabilitetit, jemi vend i mesazheve më të mira për të gjithë. Kosova ka të qartë rrugën e vetë për para. Është në rrugë të drejtë, në rrugën euroatlantike. Pas lirimit të shpallës e pavarësisë, ky është objektivi i ynë. Kosova të jetë për jetë minjose, do të jetë për jetë minjose e shteteve përëndimore, që ndihmuan në kohët më të vështira. Do të jemi gjithmonë minjose për kontributin e madh të shteteve të bashkuar të Amerikës dhe të NATO-s. Të nderuar ushtarë, me në oficer dhe oficer, qytetarët dhe shteti ynë krenohen me ju. Krenohemi me rezultatet tuaja dhe gatishmërinë tuaj për të shërbyer kudo që kërkohet. Në çdo cep të territorit të Republikës së Kosovës dhe gjitha misionet e paqes dhe humanitare kudo në botë. Disiplina juaj ushtarake, etika e lartë dhe profesionalizimi juaj vret kudo në Kosovë. Jeni institucioni që gëzoni respektin e gjërë qytetarë të Kosovës dhe keni besimin të votës demokratike. Pra, ju porriti si një forcë e besueshme në sytë e votës. Ju jeni ushtri moderne, jeni ushtri bashkohore, jeni ushtri multietnike. Ju do të pajisni më pajisjet më moderne të një ushtrije bashkohore. Dhe ky është edhe mesazhi dhe diskutimi edhe në Pentagon ditë më parë për forcimin dhe pajisjet e ushtrisë e Kosovës, më pajisjet më moderne që do t'i ketë një ushtri në rajonin tonë. Dhe theksoj sot, sa ta që kërcnojnë Kosovën, duhet t'a kuptojnë njëre për gjithmonë. Sa ta që kërcnojnë vendin tonë, nuk dhe shkelin vendin tonë, po përgjigje dhe ta kemi nga Kosova në teritorin të tyre. Ashtu, si që në ko, kje si një vend paqësor, një shoqërie ngritur mbi parimin e barazisë, respektimet e drejtave dhe lirive të gjithë qytetarëve. Kosova ka dalë me një luftë e hidhur, ku Serbia krejë gjenocid, s'pas trimit nekë, krejë shumë masakra, por, sot Kosovë është vend i lirë, i pavarur, është vend krenar, në një rrugëtim të sigur për të armë. Prandaj, si bashkëtetari juaj, si president i vendit dhe komandant suprem, i ushtrisë e Kosovës, ndihem krenar me ju dhe kam besim në rrugëtimin tonë të sigur për të armë paqësore të Republikës së Kosovës. Lavdi familjes Jashari, lavdi komandantit e gjendarë, dhe Jashari, lavdi gjithë të rëndëve për lirinë dhe pavarësinë e Kosovës. Lavdi.